Jetoj në një kohë që është presedan kjo, nuk ka ndodhë kur në historinë islamë. Kur? Merë një lezën historinë islamë dhe. Kur s'ka ndodhë në historinë islamë? Ramakt, ju kalzu muslimanve se kush ka në havarisë për muslimanve. S'ka ndodhë dhe. Sot, ju kalzu muslimanve se islamin u deshka me redzuku dhe me pastruhe dhe për libra. Dhe dalin në vendet muslimane, në vendet muslimane dalin i ndalujnë librat e Ibn Tejmijës, Sheikh Muhammed ibn Luhabit, Madina e Gjip të Sheikh Bin Razit dhe Ibn Uthimimit. Allah i pas më shiru gjith, i ndalojnë Allah zërse i përnum kjo këthimi umetit islam tash mundohen me zarë. Dhe kjo alhamdulillah që i bëjnë kështu, beleqë. Dhe kjo do më thonë, është periuda e fundit, shkelmat e fundit që i qesin. Mas asaj mos kanë qka bëjnë. Mas asaj mos nuk kanë qka me bëjnë. Nga se umetit islam ka fillu të vetëdisohet më këthi në kuptimin e muslimanve të parë. Të këthejet umetit islam në kuptimin e sahabëve. Kër i luftoj Abu Bakr as-Siddiq më të bindë, a i fati kush havari që jo Abu Bakr? Sot nëse i luftoj dikush më të bindë në botën islame, thaj njërë, havari që jo ata. Ja, kujdes atër, kujdes mos bosh vesh, mos bosh vesh edhe mendje, edhe të ndikosh prej fjalve të dikujna prej njerëzve të cilet janë korruptuar ti nuk e din, nuk i kipa kur është korruptuar. Ja ka nëzon bishtin apo gjubën me kam, dhe s'ka mundësime dhe vizë dikush. Kujdes për kësa. Me isha robërit më shmirit, Allah Gjellewala. Po të kishë qenë sot Ebu Bekri, qëka ishkon halë? Po të kishë qenë sot Amr ibn Khattabi, qëka ishkon halë? Po të ishkon Osmani dhe Ari, radiallahu anhu, qëka ishkon halë ju me të islam? Andaj dhut, me lutë shumë Allahu subhanahu wa ta'ala si jetojnë në periud të fitness. Në periud ku ka thonë së radha sëllën do të vinë të radha dëgjalla, këtë dhe bunë, rëmaveca, që do të rëjnë, dhe në fond ju vjeni madhë, vetëm që e kanë. Jetojnë në periud të fitneve të muslimanve që ndrojnë, se ndetë cikur berza, cikur bankdotët që ndodhin të bankave, dhe të qyteteve që ndodhin, ashtu edhe puna e njerëzve sot. Sot i kin hak, ndoshtë e nesër si ki. Prandaj, mos t'i lidhim zemat me njerëzi. Mos t'i lidhim zemat me njerëzi. Dhe do t'jen koha, u lezër, apo jemi në kohën, ku njerëzit që i pasojnë qorazi sendet fështirë për me pas. Pasimi i sendeve qorazi. Pasimi i oratorive. I spektakleve davetit. Pasimi i televizioneve satelitore. Të cilat lejohen me lejesa shtetërora apo të masonëve dunjas edhe tjera, janë problem se njerëzë që flasin atje, janë problem, janë të limitum, janë të limitum dhe nuk mund me fullë vërtetën në trejtësime. Ma dje, në shumë prej tyre fullet e kundët e kota, andaj dhe zëpë, dhe darin njerëzë nga këj umet dhe kanë darin, alhamdulillah, se të kanë bërë emadetin e këti umetin, të këthejnë umetin islam musliman në atë periudhën e kuptimit të fejtë islamet, si kur në periudhën e patë të muslimanëve. Andaj dhe zërë, subhanallah, jetojmë në kohë kur nuk gjikohet zulumqari, as vrasi i fëmijëve, as njerëz që masakrojnë, vrasin ka 200.000, 300.000 njerëz, subhanallah, me miliona njerëz i kanë vrarë, nuk del as njani prej njerëzve eminent, ozëllar, në botën arabe atje, nuk del as njani mi gjikohet ato njerëz. Prandaj, mos jetojnë në kohën e andrave, të të kthehemi në kohën e muslimanëve të parë, ta lexojmë historinë, mos bëmi dëmbela, ti lexojmë argumentet, se përndryshe, fitnja shumë e madhe. Prandaj ne pas ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se nuk vjen një ditë vetëm se dita e nesër është më e zezë, më e keqe. Zvjen një ditë, dita e nesër është më e keqe, më mashtruese. Dhe pas një javë në kohën kur një skandal kjo histori që shkiet në kallëzu muslimanëve, ç'ki është hoxha i mirë e ç'ki s'ka. Kjo skandal kur ka provuar Herakli, mbreti i romakëve, ia çuni letër Muawijës, ai ka thonë në atë letër, kur ja ka kthyer letrën, nëse do mu përzi mes mua dhe atë valë të Ali, radiallahu anë, kritë një ushtri fillimin Istanbul, fundin Damask. Si dush. Ska nën ato kësile i sende, me u përzi të kujt në qështet e muslimanë. A sot jemi në atë ku, por kër gëzim o vazët kjo, kjo është për gëzim se shkojnë duke u fuqizu muslimanë, shkojnë duke u këthina kuptimin e fejës si muslimanë dhe të farë. Sot nëse ka dikush ka cilësi, i thënë si i devijumës, i dalë, ndaraletës, i thënë nuk i ndëzëm djetarë, së rikon djetarë, është formu në kohën e sotit, a i mendimi se vetëm djetarët e Arabisë Saudite kanë djetarë, ato tjerë në botën islame nuk kanë djetarë. Vetëm djetarët e satelitëve kanë djetarë, a nëse të Allahu ndryqë është. Nëse të Allahu nuk është punë satelitë, nëse të Allahu Gjellewala është djetarë, a njëri që i është frikë Allahu subhanahu ta'ala. A një djetarë i vërtejtë.
هذه الدنيا غريبة كل ما فيها بكاء انت لاقينا بكينا وانت فارقنا بكاء ان عطيناها وفانا مدت ايديها بجفا وانت حملنا عناها وجهتنا بالفدا كل ما وجه بتسملي سكت ابواب الهنا وكل ما شمس شرقت لي احجبت عني سنا كنت اقول انها عظيمه حطمت فيني الرجاء اكسرت فيني يماني غيرت كلمتنا كلمتنا رغمتنا بعثراتنا رجعتنا للوراء بدلت كل المشاعر البريئة بالأسى